studentuaj. Si pati tash zhvillimet e ditës së sotme, duke nisur që nga arrestimi i ish-ministrit të Shëndetësisë Ilir Beqaj, jo për çështjen ndaj të cilës kishte më herët një mas paraprake ndaj tij, pra dhe një akuzë të ngritur nga struktura e posaçme antikorrupsion, siç është ajo e rastit të koncesioneve në shëndetësi për sterilizimin kryesisht, por nga ana tjetër kemi edhe për abuzim pra të projekteve që menaxhoheshin nga SASPAK që drejtohen nga vetë Beqaj, dhe më pas flasim pak edhe për çfarë ndodhi në kuvendin e Shqipërisë. Debate, fyerje, akuza. Në fakt, në mëngjes, sa po mësua lajmi për arestimin, gjithkush mendoj që kjo kishtë bënte me çështjen që ishte hapur ndaj ti ndërko, dhe që lidhej me dosin e famshme të koncesionit të sterilizimit. Por më pas, mësua që një akuzë e re ishte ngritur ndërko, dhe që lidhej me shpërdorimin e fondeve të bashkimit evropian, të cilët menaxhoheshin përmes një agjencie të posaçme nga qeveria shqiptare, pra fondet që jepeshin për projekte zhvillimore në fushën e biznesit në Shqipëri. Ishte, le të themi, në një farë mënyre e papritur kjo, pasi hetimet kishin marrë një start pas publikimit apo përfundimit të një serie përgjimesh që kishte zhvilluar prokuroria me urdhë të gjykatës ndaj zotit Beqaj dhe disa bashkëpunëtorëve të tij që do tregonin për mënyrën se si shpërndashin këto fonde dhe mbi gjitha mbi krijimin e një mekanizmi, një zinxhiri subjektesh, kryesisht restorant apo subjekte tregtare, të cilët përdoreshin për të prodhuar xhiro fiktive, pra një mekanizëm ky që rëndon përdoret për të pastruar para, gjë që me sa duket i ka vënë prokurorët përballë faktit paluajt shumë për të marrë vendimin e masës së arrestit, pasi së paku nga ato përgjime që janë bërë publike dëshmohet qartësisht mekanizmi abuziv me fondet dhe midis gjitha ai i pastrimit të parave, i prodhimit të evazionit fiskal e kështu me radhë. Megjithatë, është interesant të pritet hetimi për koncesionin, pasi në fund ajo është edhe afera më e madhe ndër më të mëdha që ka tronditur sistemin e shëndetësisë në kushtet kur i tërë sistemi është në vështirësi për financa, për të përballuar kostot, referuar edhe atij që është quajtur skandali i onkologjikut, historia mungesës së ilaçeve për smurët me kancer këtu me radhë. Kështu që do të presim nëse do të rëndohen akuzat edhe për çështjen e koncesionit, por hetimet për çështjen e fondeve të Bashkimit Evropian me sa duket shpejtuan, le të supozojmë tashmë, edhe si pasojë e një lloj presioni që bërriti nga Brukseli për transparencë në fondet që vinë nga andej për Shqipërinë, kjo pas zbulimit të një tjetër skandali si që ishte ai i tetërsimit të fondeve të i Pardit që adresohen për të subvencionuar fermerët dhe prodhimin bujqësor.